që kjo është momente ku one ma në fond I investoj 4.000 euro. Ku po ma rekomandon që mi bo 8.000, mi dyfishu? Që po më bënë zama, sa e kjo prejti, po tut në mos nuk I kam. 4.000 pe investoj, krypto ka po, po më thot që I kam mi bo 8.000, mu po më vynë me ditë so ko duhet, me mi bo 8.000 euro. 500 shet po mirë bekan. A më nësh një fatur me ma bo? Që kjo është momente, ku one ma në fund, përshëndetje sene, ku one ma në fund I investoj 4.000 euro. A pi kujtohet ato 4.000 euro që I kum kërsy te për mëte, as një milioner nuk ditë me më kalzu ku me investu që me I bo 8.000. Që ta është e, one kom e vetë, kom e I vetë qëtëtartë ku po ma rekomandojnë me investu. Unë paka shumë e kom një ideje, Po të këqyrëm nështë këta kanë një ide matë mirë. I kam 4.000 euro mi investu. Ku po ma rekomandon që mi bo 8.000, mi dyfishu? Valoj në loto në bastore. Në. Loto bastore, shumë rëzik bre. Edhe më bë këta. Ku? Më bë këta. Me 2% normit depozitimit, kështu që veç vjen. A din sa shumë ku më dohet mi bo 8.000. Vënon shumë. E vëtash nëse dojnë me pasë. A, që të përpunaj, që të përmëshkon menja për me rritin investimin. Apo ati punën a e konflikt interesis? Jo, absolut, veç vjen direkt. Po dua, hej, pa indirë. Po tut në pak, musil në për qëtet. Zëtni, a më bërgjishës një pytje për kamerë? Po një pytje më, hajt, okej, suksese. Një pytje në 7%, okej, suksese. Ku po ma rekomandën me investu 4.000 euro që I kom kursime në I biznes. Ski, a? Nuk dhe. Për kamer? A kështë bretu? Po jo? Jo? Okej. Okay. Halaj, ma shpeset që të fishohen në punë kësia, kërko nuk të fishohen. Janë punë kësia, si janë për punë kësia. Po, të si e për punë kësia, po atërë kësë mirë me qenë milionë në bankë. Ku po ma rekomandon mi investu 4.000 euro që me I bot 8.000? Vore tash. Në I biznes profitabil veç. Edhe so ma shpejt që buon, se s'po kom shumë durim. Krypto. Kripto? Po. Okej. Okay. Investu në kripto. Okej. Okay. Çfarë kripto për shkakun? Kote livore. Ha? Kote livore. Hey, ide e mirë. Faleminderit shumë. Në kripto njerëz. Unë e po tani ide tjetër, po më thon edhe kripto po bëj ka. A na përgjigjesh në pyetje për kamerë? Po jo. Po. Nesër po. Çi si kohet çito? Ok, suksese. Po qysh investohon në krypto? Qysh me gjithë dikon që me vetë në ikon? Apo kupten, qysh me rate që aji, kush është aji që dhëtë me vetë? Krypto exchange. Hajde, pyetje bashkë me qatë video jom të umorë. Qa jo tema përsot? Ku po ma rekomandon mi investu? Apo përgjigjësh? E shkruva krypto exchange. Kosova, mi qiti këgja do opcione, që kjo këka e para, ma në shumë të reviews edhe këtë yla I paska, që kjo xcoins.me, bitcoin, që? Që e para, që ta ma qiti, dhe shkojna me maps, nul pion këka. A shkojna e vetëm, qëta, qysh? Me nëzitë në parkinga, që të dikom për qëtë. X, coin, që ajo? Për zdi pësës hina dhe në qanej. Po mu dëke shumë ju legjitime me hi, ka hymja këjqis të X coinsit. Për shëndetje, si jene, a jeni mirë, që për galen? Burem pa cole, jëm gazetar prej nacionalës. Do shta me ardhë me marë informata, unë e po du me bu një investim, një 4.000 euro, I kam me I bo 8.000. Kisha pas qef, s'po di qëfar shërbimi a vërën e veqina të Crypto Exchange Kosova, ju të parë të ndëllë, të thash dvi të këqyri që shështë. Këmbimore për shqitblerjen e kriptovalutave, do më thonë të na... Dhe një zbani investime? Jo, investime jo, edhe analiza okay, si këshila. Do më thonë veqëm shqitblerjen e kriptovalutave. Okej, okay, pra me shku, s'po di qka mujna me bo, a mujna me full me ne I kanë Shto... Po, është këto pronari jonë, pronari I kompanisë Xcoins. Po. Njëtën e ti personale, merët me tregtim, analiza e tjerë. Muj me thirë që kishë posë. Okej, okay. A më nëshë? Po. Okej. Okay. Të këqyrëm. Pronari. A shta pronari, bra, që shta? Drejtoria. Po, merë ka me tregtim.
Qëre, së më kushton kur gjo me vetë. 4.000 euro të mdoja, të të me analizu mirë strukturën, ko gjo një farë zyre e pas kanë këto. Unë e halos sakt shpedi që ka bujnë këta. Do me thonë, në këpedi funksionin. Përshëndetja, a mujna me hiqa ne? Qështje? A e mirë? Qa po banë? Bërim pacole prej nacionales. Qështë po gajlën? Am ke po? Të kom shpas një ka. Kështo, une erdha e lypa exchange Kosova për krepto, ju të parë të mdollet, se diat ka ro me po ty një video, jo një video, plët video, që i veti qysh me i bo për i 4.000 vë 8.000, e do me vonë, une e dola në rrug, i veta qytetar cilëm ku po ma rekomandën mi investu, une i kom 4.000 euro me veti, njone, më tha në krypto, mu dok për ideve ma të mira. Fillim e shte po ta tjetër ide, po krypto po më dohët ma stabile qëtash për qëtash, me investu dhe që shpogom që afon, pa u lodhë shumë. Mirë, a mujna me shku në zyre? Po, po deset në olja unë e shto, më falj. Hajde, shkojmë, vazhdojmë. Që të samë pa kom të keq arber, spojlon njerëzit me folë shumë, në intervistem, e ke po, mu anku në dhe në komente, mu kanë anku shumë, për që të samë, po veç, kur po hi, adrena, a muj mullë që to? A, okej. Okej. Unë jam Baltoni, për ndryshe pseudonime e kam Crypto Capo, komuniteti kryptos, po sa që është njojnë me pseudonimin Capo. Okej. Që unë i kom qëta është i 4.000 euro me vete, o shpon bën zama, sa dhe kriprejti, po tutna, mos nuk i kom që to. A kështë mujt me bo diçka ku ma kështë rekomandu me investu, që është tek, njërë që sa ma shpik 8.000 unë po bën qef me i bo. Po jam shumë gëridin, mi dy fishu. Ti bëdo me i bo 8.000. Po, ta ma. Qëka më kështë? Tash varët se në qëfar termi dënë, se sigurisht ti i e pe atyne shqiptore që dënë shpejt me dëfishu pare. Bravo. Ajo mërko, kupto, dush me investu, me blirë një aset edhe me prit një kohë, nështëta një vjetë, nështëta dy vite. Ajo është, do më honë, investimi të aman në krypto, që në termin tonë, kështu të thirët spot trading. Në opcion kështu për mu, që është për lype, nuk po thu që sështë e mundër në isem pak ma... Opcion tjetër është një tjetër mënyrë ose metode tregtimit, për shembull në platformën Binance e ki futures. Do më në farë forme janë kontrata të bitcoinit, që ti mundesh me tregtu, ose ma konkretisht është një lloj tregtimi ku tregtuesit spekulojnë mbi çmimin e bitcoinit. Unë sot që të kuptova 100%, paka shumë logjikën, po besoj e kuptova. Me t'ilonën e për shambull 4.000 euro, e me mi but 8.000 euro, me metodën tone që që po. Po do me mështi në challenge një farë forme. Paka shumë, se ti koke e paske zyrën këto, koke me eksperiencë, plus e paske novëkën Crypto Capo, a vëdhen dohet pak me i najtë më ropa. Po, unë muaj për ty me bo këtë funë. Okej. Me marrë si challenge, edhe me... Me mi dëfishua? Me të rektu, po, edhe me ti dëfishua. Me mi botë 8.000 euro? 4.000 euro që i kom me vidi? 4. Okej. Po, na mujna me bo një deal. Okej. Unë... Po hi kështu personalisht, po e marrë si challenge, po e marrë fundet e tua, edhe më maloni afat, 2 javë, 3 javë, varësisht të shohëm që shjeme edhe me agendën, edhe une, po trektaj në logarin tone, ku ti kime i depënu që ato fundet e tua 4.000 euro, edhe me ti bon 8.000. 8.000 kime mi bon. Tone, kështu po vendosim me të besu se, qëre, e kena me kamerë, erdhëm këto, ishe edhe në Google. Edhe dishka. Kjo metode të rektimit është jashtë zakonisht e rrezikshme. Do më honë, high risk, high reward. Mishtin e jetët pak, qëta është tis për ditash, tiso, ti po garanton... Në marat përgjithsi, nëse i humbim fundet, do më honë... I qëtë tu ata? Po, une ti kompensaj. Që shpesha une që to për mu nuk ka win-lose, është win-win,
me ka mirë jena, vedo e kena, plus ekskun kogja legjitim. Qka du të me bo ne, ahoni kërësit? Ake, hopë logari, ake logari në Binance? Jo, ide s'kom, asë qka është. Du është me hopë, ja. Oke, a mujna qita është i me njerë? Që kjo koka njerës? Qëre, une jëmë proces të verifikimit, do me thonë, tashti e hopa logarin, e kom gjirë logarin, ako nej ven, nej pik, ku mund është me marë informacione, dikon rjetë sociale, shqip për kripto? Na kemi një grup të komunitetit të, do me thonë, grup komunitetit kriptos, kryesisht shqiptar, do me thonë, të rajonit të, në Kosovë, Maqedoni, Shqipni. Cilën platform? Është në Telegram. Është në Telegram, është Crypto Eagles, kjo është grup, që është komuniteti. Ky tjetër, ky është një kanal i jemi, personal, edhe kjo është në Telegram, e këtu, personalisht, vetëm unë jap informata, ose analiza rreth tregut kriptovaluta. A më në gjithë kush me hi këto, a më i përshambullone, i thjesh me gjithë me hi? Kjo është public, është free, do më honë konë. Që ko emrin, që është tjirët? Kapograf. Kapograf. Po, në Telegram veç Kapo, gërë ofë, apo? Veç me kështë qip. Jo, me të. Kapo, graf. Ajo tjetra, që shë pat? Crypto Eagles. Crypto Eagles me kë? Kërë y. Ja, ajo është me të. Me të. Anglisht. Crypto Eagles. Oke, edhe është free për krejt? Edhe ajo është free public. Pse, one tek që ta është po marrë vesh? Këse pe marrë vesh që t'laj mëre, ej, ku jam maherët, qëre, une erdhë momenti. Me nëzirë 4.000 eurot, mu pas kam përzime letër njefte më pëshe, si gjësh, ku i kum shti. Valton, që to janë 4.000 euro, cilë atone nështë anë i fatur, malëshan, a? Vesh për me posën e se njëna ma... Po, jo, shifta shti e ke hopë logarin, Binance ta shti mund është me shku të markatari, me bo deponimin, me bo pagesin, me mor faturë. Po, apo më kalëzën, sa ko sak të di kur me ardhë prap, me i marë 8.000 euro, 4.000 për investoj, kripto ka po, po më thë që i kom me i bo 8.000, mu po më vynë me ditë so ko duhet, me i bo 8.000 euro. Maksimumi 4 javë. 4 javë. Ta bojmë edhe një sëqarim, edhe i herë, këtë punë, po e bëj vesh për ty. Në mund kjo është një punë që e bëj personal për veti, edhe pse tash kom pazu që një kohë shumë gjatë, dikon 5-6 muaj, s'kom trektu që jam marrë me trektim, po hi me një challenge me ty, veç me ta bo, me ta dyfishu investimin, se ko gja ma ti jetu e liv këta. Ko gja i emocionu më jam njerëz, se po mdo këtë që më më fundirosh fije ku që sa paret, bre po më dhimë, më ka gja shumë i jepa. Hej, kripto kapo, pa im derit shumë, mas një muje, na përshkuj, na përbuj, na pagesën edhe dëgjohemi. Hajde, pa im derit shumë. Hajde, tung. Hej, Arbër, i rashën fije po më do këtë bona pare njeri, ka ke dolje mre? Qëto, ha? Përshëndetje, si e? Qëto 4.000 euro me i pru këtu të orka, së pëtë dija më nëshë... Po? 500 po mirë bekan. A më nëshë një fatur me ma bo, se sështë që s'pjo besaj, po edhe pak s'pjo besaj. Para me në të ardhën mas 4 jove dhe të konë këta më shelë kejtë. Fatura njerëz, 4.000 euro, me qëtoj moj për gjëtës. Me nëzis po pres mu bo një muj. Ta është mu gjumin natën, s'ko me marrë. Ishalla s'ko marrë në i farë vendime, dëgët shëmë, na kena me ardhë, i sot i kësët i 17, ja? Me 17, 7 orë, kalio, më stanin. Me 17, 7 orë kena me ardhë, prapë, me i marrë 8.000. S'po di sakt me ta spjegu qka ko me bu. Kë kripto ka po, po më fa, ko gja legjitim u dëka, na Arbër? Ko gja i besu shumë u dëke kështo, edhe pas ka qitë zyre, plus i pat ratingat, reviewsat aty në Google, i pari më dull, të këqyrim tash, hej, qëre, për Facebook s'pjo lodhi mo, bëma follow në Instagram, veç 2.000 followers a i kam, edhe ti bujna 10.000 edhe në Instagram e të knosh na krejt, 8.000 euro me 17 ko me ardhë mi marë, isha Allah shkon gjithë shka si pas planit.